shkojnë në luft, Allahu a ka ulosur atyre zemrat, por ata nuk e din. Kur të ktheheni të kata, gjëtë ju vinë duke u shfajesuar, thua ju, mos kërko një falje, si do që të jetë, ne nuk ju besoj, sepse Allahu në ka lajmëruar për qëllimet tuaja. Me siguri, Allahu dhe i dërguar i ti, do të shohin veprat tuaja, pastaj i, Ju do të ktheheni tek ai që i di gjërat e padukshme dhe të dukshme e do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Kur të ktheheni tek ata, do t'ju betohen për Allahun që ti lini largoni për tyre, Ata janë të ndyr dhe strehimi i tyre është xhehenemi. Ky është dënimi për veprat e tyre. Ata do t'ju betohen që të jeni të kënaqur me ata. Nëse ju do të jeni të kënaqur me ata, dijeni se Allahu sigurisht që nuk është i kënaqur me popullin e pabindur. Beduinat janë mohuesit dhe hipokritët më të mëdhenj dhe më të prirët për të mos njohur kufit që Allahu ja ka shpallur të dërguarit të Tij. Allahu është i gjithëdijshëm dhe i urtë. Der beduinat ka të atill që shpenzimin në rrugën e Allahut e quajnë si gjob dhe presin që juve të godas ndo një fatkeci, le të godas ata radha e fatkecis, Allahut dhe gjanë dhe dhe gjithë shka. Po ka nga beduinët të atil që besojnë Allahun dhe ditën e kiametit, dhe shpenzimin në rrugën e Allahut e quajnë si mjetë për t'i afruar Allahut dhe për t'i merituar bekimin e të dërguarit. Dhe vërtet që kjo do t'ju sjell afrimin. Allahu do t'i pranojë ata në mëshirën e vet. Një mend, Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Sa u përket besimtarëve të parë prej muhajirëve dhe ensarëve, Allahu është i kënachur me ata dhe me të gjithë të tjeret që i pasuan me vendës smëri e përkushtim në besim. Edhe ata janë të kënaqur me atë, Allahu ka përgatitur për ata kopshte, në për të cilat rjedhin lumejnë dhe ku dhe të jetojnë për gjithmonë. Kjo është fitoria më dhështore. Ka beduin, në mjedisin tuaj që janë hipokrit, por ka dhe ndër banorët e medinës ta atil që janë këmgullës në hipokrizi, ti nuk i di ata, ne i dim, ne do t'i dënojmë dyher, e pastaj do të këthehen në dënimin e madhë në gjëhennem. Nërkaq, disa të tjerë i pranojnë gjunohet e veta, se i kam përzirë veprat e mira me të këqijat, ka gjasë që Allahu të apranoj pëndimin, vërtet, Allahu është falës i madhë dhe më shirë plotë. Mërë nga pasuria të tëre lëmoshë, me të cilën t'i pastrosh ata dhe t'u rrisë shve pratë e mira, lutu për ta, sepse lutja jote është vërtet qëtësim për ta, Allahu dëgjon dhe dhe gjithë shka. Nuk e din ata sa Allahu është ai që pranon pendimin, dhe bëmërsin nga robërit e vetë, dhe sa ai është pranua si pendimeve dhe më shirploti, thuaj, punoni se Allahu, i dërguar i ti dhe besimtarët do të shohin punën tuaj. Së shpejti, do të kthehen i tekaj, që di të dukshmen dhe të pa e aj do t'ju njoftoj për atë që keni bërë. Ka adhët të tjerë, që janë lënë në pritje të vendimit të Allahut. A do t'i dënoj, apo do t'u apranoj pendimin? Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Hipokritë janë edhe ata që ndërtua një gjami për të shkaktuar dëmë besimtarëve, për të forcuar mohimin dhe për të kryuar përqarje në mesin e besimtarëve, duke jo shërbyrë ajo si pusi atyre që qysh më parë luftonin kundra Allahut dhe të dërguarit të ti dhe vërtet ata betohen. Ne kishim për qëllim që të bënim vetëm një vej për të mirë, por Allahu dëshmon se në të vërtet ata janë gënjështar. Ti në atë gjami kur mos falë namaz, dërsa gjamija e themeluar në përkushtim, dhe Allahu që në ditën e parë, pa dyshim që është më e denjë për të falur namaz në të, aty ka njerëz që duhan të pastrohen, Allahu i do ata që pastrohen shpesh. Cili është më i mirë Ai që themelet e godinës së vet i vë në përkushtim me ndaj Allahut dhe në kënaqësinë e tij, apo ai që themelet e godinës së tij i vë në bregun e gërryer dhe që rrokolliset me të në zjarrin e xhehenemit, Allahu nuk e udhzon në rrugë të drejt popullin keqbërës. Godina që ata ndërtuan mbjell gjithë një dyshim në zemrat e tyre deri sa zemrat e tyre të coptohen. Allahu është i gjithdishëm e i urtë. Në të vërtet, Allahu ka blerë nga besimtarët i jetën dhe pasurin e tyre, në këmbim të gjennetit. Ata luftojnë në rrugën e Allahut, vrasin dhe vriten. Kjo është premtimi i ti, i vërtet në Teurat, Ungjil dhe Kur'an. E kush i përmbat beslidhjes më fort se Allahu, andaj gëzojuni kësa i shqitjeje, kjo është fitorja malështore. Këta janë ata që pendohen e adhurojnë Allahun, e falenderojnë atë, agjerojnë, përkule në namaz, bjen në sesh dhe gjatë namazit, ordhërojnë vepra të mira, Pengojnë të këqijat dhe u përmbanë kufive të saktuar nga Allahu, je pulajimin e mirë besimtarë nuk i takon të dërguarit dhe besimtarëve që të kërkojnë falje për i dhujtarët, që ofshin këta dhe të afërmit e tyre, pas ju është bërë e qartë se ata janë banor të gjahennemit. Dërsa lutja i Ibrahimit për falje në babajt të ti, ka qenë vetëm për shkak të një premtimi që i kishtë e bërë, por kur ju bë e qartë se jati ishte armik i Allahut, a i unda prej ti, E me gjithat, Ibrahimi ishte njeri i dhemë shurë dhe i butë. Allahu kur nuk e qanë në humbje një popull, që më parë e ka uzuar në rrugën e drejtë, pa ja bërë të njohër se prej qfarë duhet të ruan. Me të vërtet, Allahu është i dishëm për qdo gjë. Një mend, Allahu t'i takon sundimi i ta qjejve dhe i tokës. Ai e jep jetën dhe vdekjenë, përveç Allahut ju nuk keni tjetër mbrojtës apo përkrahës. Pa dyshim, Allahu e pranoj i pendimin e të dërguarit, të muhajgjerëve dhe të ensarëve, të cilës shkuan pas ati në qastin e vështirë, pas i zemrat e disave prej tyre për një fije qenë afër shmangjes nga dhe tyra, pas taj Allahu pranoj i pendimin e tyre, vërtet a është i butë dhe i më shirë shumë me ta a i u apranoj pendimin edhe atyre të treve që mbetën prapa atëher kur toka sa do e gjerë ju duke ngusht dhe ju shtrënguan shpirtrat aqë sa u benden, se nuk ka strehim tjetër përveç Allahut e pastaj Allahu u dha më shirë që të pendohen me të vërtet Allahu pranon pendimin dhe është më shirë plot o besimtar friksojën e Allahut dhe bëhuni me ata që janë të sinqert në fjalë dhe në vepra. Banorëve të Medinës dhe beduinëve që janë rreth saj, nuk u lejohet të mos ndjekin të dërguarin e Allahut, as të kursejnë jetën e tyre para jetës së tij. Kjo është kështu, sepse ata që janë në rrugën e Allahut, sa herë që ti godas etja, lodhja e uria dhe sa herë që të shkelin në ndonjë vend ku do të zemrojnë mohuesit, apo të gjej gjë nga ana e armikut, atyre do t'ju jo shkruhet si vepër e mirë. Me të vërtet, Allahu nuk do të humb shpërblimin e punëmirëve. Gjithashtu, sa herë që ata shpenzojnë diçka të vogël, atë madhe, apo të kapërcejnë qëfar do lugine në rrugën e Allahut, kjo do të shënohet në mënyrë që Allahu ti shpërblej si pas veprave më të mira që kanë bërë. Nuk është mirë që besimtarët të shkojnë në luft të gjithë një herësh, por prej gjdo bashkësie një grup të mbetet mrapa, që të thelohet në mësimin e fesë dhe kështë të këshiloj popullin e vetë, basi të këthehen nga lufta që ti friksohen Allahot. O besimtarë, luftoni kundër muhuesve që gjenden afër jush dhe le ta ndjejnë ata ashpërsinë tuaj dhe ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet. Kur shpallet ndonjë sure, disa prej atyre që kanë dyshim dhe hipokrizi thon, kujt prej jush do t'ia ja shtoj besimin kjo sure? Për sa u përket besimtarve, atyre kjo sure u ashton besimin dhe ata gëzohen e sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e veta, ajo ashton edhe më dyshimin që kanë dha vdesin si mohues. Val, a nuk e shohin ata se shdo vit vihen në prov një ose dyher, e prap se prap as nuk pëndohen, as nuk e mbledhin mendjen. Kur shpalët do një sure, që u tërhegjë vërejtje, ata shikoj njëri tjetrin duke thënë, apo ju sheh ndokush? Pas ta i largohen, Allahu i shmang zemrat e tyre, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Tashmë, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri juaj, ati i vjen në rënd për gjynahet që bëni ju, ju a dëshiron të mirën me gjithë zemër që ju të shkoni rrugës së drejtë dhe është i but e i më shirëshëm me besimtarët. Nësa ata largohen nga e vërteta, Thuaj Më mjaftën Allahu Ska zot qeter përveçti Unë mbështetem tek ai Që është zot i fronit të mal Surja Yunus, Profeti Yunus Me emrin e Allahut Të gjithë më shirëshmit, më shirëplotit Elif Lam Ra Këto janë vargjet e librit plot urtësi Val, pse që ditën njërëzit që ne i shpalëm njërit prej tyre duke i thënë Para lajmëroj i dhe jepu lajmin e mirë Atyre që besojnë se me të vërtet për ata kash përblim të mrekulluashëm të zoti i tyre mohuesit thanë. Kjo është një mend magjistar i madh. Vërtet që Zoti juaj është Allahu, i cili krijoi qiejt dhe tokën për 6 ditë. Pastaj u ngrit mbi fron, duke drejtuar çdo gjë. S'ka ndërmjetës tek ai, por se me lejen e tij. Ky është Allahu, Zoti juaj, Andaj adhurojeni atë, valë, a nuk po mendoni. Tek Të ka i do të këthehen të gjithë. Premtimi Allahut është i vërtet, a i e zëfil krijimin e pastaj e përsërit atë, që t'i shpërblej me të drejt ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, sa i përket atyre që nuk besojnë, ata do të kenë pije nga uji i vluar dhe dënim të madh për shkak se kanë mohuar. Ai e ka bër diellin burim drite, kurse hënën e ka bër të shkëlqej, duke i caktuar asaj fazat që ju të dini numrin e viteve dhe njëhësimin e kohës. Allahu i kryoji, këto vetëm me të vërtetën, a i u ashpjegon shenjat e ti njerëzve që kuptojnë. Vërtet, në ndërimin e natës me ditën, dhe natë që ka kryuar Allahu, në qieji dhe në tokë, ka shenja për njerëzit që i friksohen Allahot. Sigurisht, ata që nuk shpresojnë, se do të takohen me ne, që janë të kënaqur me jetën e kësaj bote, duke gjetur prehjen në të dhe që janë të pavëmendshëm ndaj shenjave tona. Do të kenë si vend strehim zjarrin për atë që kanë bërë vërtet ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Zoti i tyre do t'i ullëzoj në rrugë të drejtë, për shak të besimit të tyre, pra në tyre do të rjedhin lumenj në kopshtet e knatsis Dhe lutja e tyre aty do të jetë Qof shi o Zot Për shëndetja e tyre do të jetë selam Dhe lutja e tyre e fundit Falënderuar qoftë Allahu Zoti i botëve Sikur Allahu Tu a shpejton të të keqen njërëzve Ashtu siç e dëshirojnë shpejt të mirën, me të vërtetë që ata do të zhdukeshin. Megjithatë, ata që nuk shpresojnë takimin ton, ne i lëm të bredhin të verbër në humbjen e tyre. E kur njeriu në gjën e keqja, atëherë na lutet shtrir ose ulur ose në këmbë. E sa po ne ja largojmë të keqen, vazhdon rrugën thuaj se nuk na është lutur për fatkeqësin që e ka goditur. Kështu, plan prishësve që shkelin kufit e Allahut, ju zbukurohat ajo që punojnë. Ne i kemi zhdukur shumë brezni para jush, sepse bënin të këqia, të dërguarit e tyre u solon provat të qarta, por ata nuk i besuan. Kështu, ne i dënojmë njerëzit e këqia. Pastaj ju bëm juve pastyre tyre zë vendës në tokë për të parë se si do të veproni. E kur u lëzohen shpaldjet tona të qarta, atëherë ata që nuk shpresojnë se do të dalin para nesh thonë. Në selë ndo një Koran tjetër, ose ndrojat, thuaj jo Muhammed, është e pa mundur të ndroj unë atë nga ana ime un shkoj vetëm pas asaj që më është shpallur. Un druaj nëse e kundërshtoj Zotin tim dënimin e ditës së madhe, thuaj sikur të kishte dashur Allahu, un nuk do t'ju kisha lezuar dhe as që do të bënte ai që ta mosoni ju atë. Un kam jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj para profetësisë a nuk po me Kush është keqë bërës më i malë, se a i që trillon nga për Allahun, ose që i përgë njështron shpaljet e ti, me të vërtet gjuna nuk kanë shpëtim. Ata adhurojnë në vend të Allahut, atë që as nuk u bëndëm, As nuk u sjel dobi dhe thonë, këta janë dërmjetësit tanë të Allahu thuaj, apo i tregoni Allahut për diçka që ai nuk e di në qiej dhe në tokë, qoftë i lavdëruar ai dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë ati në adhurim. Të gjithë njerëzit kanë qenë të një feje të vetme, pas ta ju përçanë, si kur të mos ishte thënë më parë fjala nga zoti ytë, atëherë do të gjikohe i midistyre, Për atë që nuk u pajtuan Dhe ata thonë Si kur ti ishte zbritur ati ndo një mrekuli prej Zotit të ti Thuaj, me të vërtet Të padukshmet i di vetëm Allahu E pritni ju Se edhe unë po pres me ju Gjukimin e Allahut Kur ne, pas të keqes që i godet U japim njerëzve të shiojnë mëshirën ata përsëri bëjnë kurthe kundër shpaldjeve tona, thuaj. Allahu është më i shpejt në dënimin e nga tresave. Me të vërtet, të dërguarit tanë engjëj, shënojnë intrigat tuaja. Aji, u amunëson njerëzve ultimin në për tokë dhe detë. E kur gjenden në anije, që lundronën me ta me erën e përshtachme, e ata i gëzohen kësaj, arrin një stuhi dhe i sulmojnë në valet nga të gjitha anët, e mendojnë se do t'i vën poshtë, atëherë i lutën Allahut sinqerisht, duke i premtuar besimin nëse na shpoton nga kjo, me të vërtet do të jemi mirë njohës. E kur Allahu i shpoton ata, ata për njëherë, pa kur farë të drejte, bëjnë turbulira në tokë, O njërës, vërtet, pa drejtësia që bëni për të konaqur në jetën e kësa i bote, vetëm ju dëmton, pastaj ju do të këtheheni të ne dhe ne do t'ju njoftojmë për atë që keni punuar. Me të vërtet, jeta kësa i bote i shëmbolen shiut që ne e leshojmë nga qieli e me të përzihet toka dhe bën bimë me të cilat u shqehen njerëzit dhe kafshët. E kur toka vishet dhe zbukurohet dhe kur banorët e saj mendojnë se janë zotëruas të saj, për ta vjelur a korur, ju vjen urdhri ynë, natën ose ditën, dhe ne e bëjmë atë si të ishte korur. Thuaj se, nuk kishte lullzuar të djeshmen, kështu ne u a shpjegojmë shpalje tona njërëzve që më ndojnë. Allahu i thërët njërëzit për në shtëpin e shpëtimit gjennet dhe u këtë doj në rrugën e drejtë. Ata që bëjnë vepra të mira, do të kenë shpërblim të mirë, ma dje dhe më tepër, fityrat e tyre nuk do t'i mbuloj as errësira, as poshtërimi. Ata do të jenë banor të xhennetit, në të cilin do të banojnë për herë. Kurse ata që bëjnë vepra të këqija, do të kenë dënim gjegjës për atë të keqe. Ata do t'i mbuloj poshtërimi pa pasur as kënd që ti mbroj nga dënimi i Allahut. Me fityrat e tyre si të ishin të mbuluara me copa të errë të nate. Këta do të jenë banorët e zjarit dhe aty do të qëndrojnë për gjithmonë. Ditën, kur do t'i të bojmë të gjithë, do të themi i dhujtarëve, rrini në vendet tuaja ju dhe i dhujt tuaj, pastaj do t'i ndajmë ata dhe i dhujt e tyre do të thonë, ju jo, nuk na keni adhuruar neve mjafton që Allahu të jetë dëshmitar midis nesh dhe jush ne në të vërtet kemi qenë të pafët të dishëm për adhurimin tuaj atëher gjdo shpirt do të marrë vesh atë që ka punuar më parë, të gjithë do të kthehen të Allahu, zoti tyre i vërtet ndërsa jo qëfar ata kishin triluar Do t'i braktis Thuaj Kush ju shqen nga qieli dhe toka? Kush mund dusan të dëgjuarit dhe të parit? Kush mund të nxjer të gjallën nga e vdekura Dhe të vdekurën nga e gjalla? Kush i drejton gjërat? Ata do të thonë Allahu E ti o Muhammed Thuaj Atëherë Përse nuk e keni frik atë? Ky është Allahu Zoti juaj i vërtet, e qfar ka pas të vërtetës, përveç humbjes, atëherë përse largoheni? Kështu përmbushet fjale e Zotit tëndë, ndaj atyre që bëjnë që se me të vërtet, ata nuk besojnë. Thuaj, a ka ndër idhuj tuaj ndënjë që mund të filloj krijimin e pastaj taj të përsërisë? Thuaj, Allahu e fillon krijimin dhe pastaj e përsërit atë, pra ndaj, si largoheni nga vërteta drejtë së kotës? Thuaj, a ka ndër idhuj tuaj, ndonjë që mund të ullzoj në rrugë të drejtë? Thuaj, vetëm Allahu ullzon në rrugë të drejtë. E pra, pas cilit i avlen të shkosh, pas ati që ullzon në rrugë të drejtë, apo pas ati i cili as vetë nuk është në rrugë të drejtë, veç nëse e shpije dikush. Qfar keni? Si po gjikoni kështu? Shumica e tyre veprojnë vetëm si pas hamendjes. Në të vërtet, hamendja nuk e zëvëndëson as pak të vërtetën. Allahu, pa dyshim, e di mirë atë që punojnë ata. Ky Kur'an nuk është i tillë që të mund të bëhej prej dikujt tjetër për veç Allahut. Për kundrazi, ai është vërtetuesi i shpalljeve të mëparshme dhe shpjeguesi i ligjit për njerëzit dhe padyshim është zbritur nga Zoti i botëve. Nësa ata thon ai Muhamedi e ka trilluar atë Kur'anin, thua ju, atëherë sillni një sure të ngjajshme me të dhe thirrni në ndihmë këtë mundeni përveç Allahut nëse thoni të vërtetën por ata e mohojnë atë që nuk e njohin plotësisht ndërkohë që nuk u ka ardhur ende përmbushja e premtimeve të ti, kështu kanë mohuar edhe popujt që ishim para tyre, pra ndaj Shiko si kanë përfunduar keqëbërësit. Disa prej tyre besojnë në atë Kur'an, e disa nuk besojnë, Zotëj ytë i njehë mësë miri nga trastarët. Nëse ata të quajnë në gënje shtarë, thua ju, unë kam shpërblim për punën time, kurse ju keni shpërblim për punën tuaj, ju sjeni përgjegjës për atë që bëj unë, dhe asë unë si jam përgjegjës për atë që bëni ju. Ka pre atyre që të dëgjojnë, por a mund të bështi që të dëgjojnë të shurëdërit, të cilët s'kan asment? Ka pre atyre që të shikojnë, por a mund të bështi që të ecin në rrug të drejt të verberit, të cilët nuk shohin? Në të vërtetë, Allahu nuk u bën njerëzve as një të keqe, por njerëzit i bëjnë keq vet vetës. Ditën, kur do t'i të boj, atyre do të duke si kur nuk kanë ndenjur në tokë, veç se një qastë të shkur të rdite, atë sa për të njohor njëri tjetrin. Vërtet, janë të humbor ata që nuk e besojnë takimin me Allahumë, e nuk janë në rrugë të drejtë. Edhe në qoftë të se ne të tregojmë ty diçka nga i dënim, që u kemi premtuar atyre, edhe në qoftë të se ta marrim shpirtin para si të dënojmë, sërish ata të ne do të këthehen dhe Allahu është dëshmitar për që farë bëjnë ata. Gjdo popull ka pasur të dërguar, dhe kur atyre të vi i dërguar i ditën e gjykimit, do të gjikohet midis distyre me të drejt, dhe nuk do të bëhet as një pa drejtësi. Ata jo besimtarët thonë, kur do të plotësohet kjë premtim, nëse thoni të vërtetën, thuaj, unë nuk kam fuqi të bëj vetës as dëmë, as dobi, përveç asaj që dëshiron Allahu. Zdo popull ka afatin e vetë, Pra ndaj kur të uvi i, ata nuk mund të ashtyen për as një qast e as të shpejtojnë. Thuaj si mendoni ju, nëse ju vjen dënimi i ti natën apo ditën, qëfar pjeset të ti do të shpërshpejtojnë keqë bërësit? A mos valdhë, vetëm atëherë kur të ndodhë do të besoni? Po më par përse kërkonit ardhjen e shpejt të ti? E pas taj, do të thuhet keq bërësve. Shioni dënimin e përherëshëm, nuk dënohen në ndryshe, përveç se si pas veprave që keni punuar. Ata kërkojnë shpjegim prej teje, a është e vërteta jo? Thuaj, po, për zotin tim, pa dyshim që është e vërtet e ju nuk do të mund të pengon jatë. Sikur, zdo njeri që ka bërë pa drejtësi, të kishtë të tërë pasurin e botës, të ta jep të atë ditën e gjukimit si dëmsh shpërblem për të shpëtuar. Ata do të fshehin pendimin, kur të përbalen me dënimin, e do të gjikohen me të drejt dhe nuk do të bëhet pa drejtësi. Vërtet që Allahot i përket gjdo gjë që gjendet në qiej dhe në tokë. Premtimi i Allahot është i vërtetë, por shumica e njerëzve nuk e din. A i e pjetën dhe vdekjen, dhe tek a i do të këtheheni, o njerëz, ju ka ardhur këshil Kurani nga zoti juaj, shërim për zemrat tuaja, u dhëzim dhe, dhe mëshirë për besimtarët. Thuaj, me dhuntin e Allahut dhe më e ti, vetëm me këto le të gëzohen Kjo është më e mirë se ajo që grumbullojnë. Thuaj, qëfar mendoni ju për ushqimin që ju a ka zbritur Allahu, një pjesë të të cilit e bëni të ndaluar e një pjesë tjetër të lejuar? Thuaj, a ju ka lejuar Allahu për këtë, apo po shpifni gënjeshtra për Allahun? Qëfar do të mendojnë në ditën e kiametit, ata që shpifin nga njështra për Allahun. Me të vërtet, Allahu është bëmirës i madhë me njerëzit, por pjesa e tyre dërmuese nuk e falenderojnë. Në qëfar do pune që të jesh, qëfar do gjëje që të lezosh nga Kurani, dhe qëfar do pune që të bëni o njerëz, ne jemi dëshmitar. Kur ju të thëloheni në të, Zotit tënd nuk i fshihet as një grim peshe në tokë e në qjellë. As më pak nga jo, e as më shumë nuk mbetet pa u shënuar në librin e qartë. Pa dyshim, me e Allahut, nuk do të kenë arsyje për të friksuar dhe as për të dëshpëruar. Të tilë janë ata që besojnë dhe që i friksohen Allahut, ata i pretë lajmi i mirë në këtë jetë dhe në tjetrën, s'ka ndryshim në fjalët e Allahut. Kjo është fitorja më e shtore. Mos u dëshpëron nga fjalët e tyre. E gjithë fuqia i përket Allahut, ai dëgjon dhe di çdo gjë. Vërtet Allahut i përket çdo kush që gjendet në qiej dhe në tokë, E qëfar ndjekin ata që adhurojnë në vend të Allahut, zota ortakë? në të vërtet, ata nuk ndjekin gjë tjetër përveç hamendjes dhe vetëm gënjejnë. A i ju a kryoj natën për të pushuar në të, kurse ditën për të parë dhe këtu vërtet ka shenja argumente për njerëzit që aven veshin. A ta thonë, Allahu ka një birë, qofti lartësuar ai Ai është i vetë mjaftueshëm, s'ka nevoj për asgjë, ati i përket gjithë që gjendet në qiej dhe në tokë. Ju nuk keni asë një provë për atë që thoni, pse thoni për Allahun atë që nuk e dini? Thuaj, sigurisht, atyre që shpifin nga njështra për Allahun, nuk do të ecë mbarë. Ata do të kenë kënaqësi të shkurtër në këtë botë, e pastaj do të kthehen te ne dhe ne do t'u japim të shijojnë dënimin e ashpër për shkak se nuk besuan. Tregoi atyre historinë e Nuhut, kur i tha popullit të vet, o populli im, nëse për ju është e rënd prania ime midis jush, dhe që t'ju përkujtoj shenjat e Allahut, dijeni se unë jam bështetur vetëm tek Allahu. Prandaj bashkë me idhuj tuaj, vendosni si do të veproni dhe vendimi juaj le të mos shihet, zbatojeni kunder meje e mos më jep një kohë. Por, nëse këtheni shpinën, dijeni se unë prej jush nuk kërkoj kur far shpërblimi. Shpërblimi im është vetëm tek Allahu, mua më është urdhuruar të jem prej atyre që i nështrohem atij por ata e quajtë nga një kurse ne e shpëtuabat dhe të gjithë besimtarët që ishin në anije me të. Pastaj i bëm ata zëvendës të atyre që u shdukun, kurse i fundosëm ata që përgë një tona, shikoj se si ishte përfundimi i atyre që ishin para lajmëruar. Pas pas ti u të dërguar popojve të tyre, e ata u solën prova atyre, por nuk do të besonin qëfar kishin përgënjështruar më parë. Kështu, ne u avullosëm zemrat atyre që kalojnë kufirin. Pas taj, faraonit dhe paris së ti, pas tyre, u dërguam Musajnë dhe Harunin me mrekulit tona, por ata, u solën me mendje malsi, sepse ishin popull keqëbërës. Kur u erë e vërteta prej nesh, ata thanë, kjo duket që është magji e qartë. Musa i tha, a mos valë për të vërtetën, pasi ju ka ardhur, thoni, kjo është magji, e pra, magjistarët nuk shpëtojnë. Dërsa ata thanë, a mos ke ardhur të në këthesh nga jo rrugë, ku i kemi gjetur e të tanë, e ju të dyve t'ju takoj pushtetin e tokë? E pra, ne nuk duam t'ju besojmë ju të dyve? Faraoni tha, misilni të gjithë magjistarët e shkathët. Pas i ardhen magjistarët, Musa ju tha, hidhni që keni për të hedhur. Kur ata i hodhen, Musa i tha, kjo që keni siel ju, është magji e vërtetë. Allahu do të shkatrojat Allahu me siguri që do të aprish punën e nga trastarëve Allahu me fjallën e ti e forcon të vërtetën Edhe si kur ta u rejnë keqë bërësit këtë Por musajt nuk i besoj askush Përveç një pakice nga populli ti Përveç një pakice nga populli ti nga frika se do të keq trajton të faraoni dhe paria ti. Faraoni ishte vërtet një tiran në tokë dhe në të keq e kalon të zhdo kufi. Musa i tha, o populli im, nëse besoni Allahun, mbështetuni tek ai, nëse jeni musliman. Ata than, ne jemi mbështetur tek Allahu, o zotu yn, mos në bëj sprov për popullin keqëbërës, duke i lënë të nashkatrojnë. Dhe shpëtona me mëshirën tënde nga populli më Ne i shpallëm musajt dhe vëllajt të ti, ndërtoni shtëpi për popullin tuaj në Egjipt. Shnërojni ato në faltore dhe falni namaz, dhe silo lajbin e mirë besimtarëve. Musa i tha, o zotinë, Ti ke dhen faraonit dhe paris së ti stoli dhe pasuri në jetën e kësaj bote, por ata, o zotë yn, në largojnë nga rruga jote, o zotë yn, shkatroje pasurin e tyre dhe ngurtsoj zemrat e tyre që të mos besojnë derisa të shiojnë dënimin e dhemshëm. Allah u tha, u pranua lutja ju të dyve që ndronit të dy në rrugën e drejtë dhe kur se si mos ndishtni rrugën e të paditurve. Ne imbartëm Izraelitët për të i detit dhe farauni me ushtrin e ti i ndoqi ata nga ligësia dhe armitsia. Por, kur po mbytej farauni tha, besoj se s'ka zot tjetër përveq ati që i besojnë bitë e Izraelit dhe unë jam ndër muslimanët. Val, tani po beson, ndërkohë që më par ishe i pa dëgjueshëm dhe nga trastar, sot do të shpëtojmë vetëm trupin tëndë që të bëhesh mësim për ata që vinë pas ti, por në të vërtet shumica e njerëzve nuk o avën veshin shenjave tona. Ne i vendosëm bitë e Izraelit në një vend të mirë dhe u dham ushqim të këndshëm. Ata nuk u përçanë në mendime, derisa u erdhi dituria. Me të vërtet, Zotë i ytë do t'i gjikoj ata në ditën e kiametit në lidhje me përqarjet e tyre. Nëse ti, Muhammed, jene më dyshje për atë që të kemi shpalur ty, Pyëti ata që kanë ledzuar shkrimet para teje, pa dyshim ty të ka ardhur e vërteta nga zotu ytë, prandaj, ndaj mos u bëj kurse si nga ata që dyshojnë. Dhe mos u bëj nga ata që i përgënjështrojnë shenjat tona, për ndryshe do të ishe ndër të humurit. Vërtet, ata që merituan fjallën e zotit tëndë nuk besojnë, edhe sikur të vijë të gjitha shenjat derisa të shohin dënimin edhe mshëm. Përse nuk patin do një qytetë, banorët e të cilit të besonin e të bënd të dobi besimi tyre përveç popullit të jënusit. Kur ata besuan, ne u alarguam dënimin e poshtrimit në jetën e kësaj bote dhe i lam të kënaqeshin edhe një farkohe si kur të donë të zotë ytë, do të besonin të gjithë ata që gjenden në tokë. Val, ti do t'i detyrosh njerëzit të bëhen besimtar? Askush nuk mund të besoj përveç se me vullnetin e Allahot. Ai e zbret zemërimin e ti mbi ata që smendojnë, thuaj. Shikoni ka në qie i dhe në tokë, për shenjat dhe qërtimet nuk o bojnë kur far dobi e njerëzve që nuk besojnë. Val, a presin e të ndonjë gjëtë tjetër? Vesh di shka e të njajshme me dënimin e atyre që kanë jetuar më parë? Thuaj, pritni se dhe unë po pres me ju. Pastaj, ne do t'i shpëtojmë të dërguarit tanë dhe ata që kanë besuar, kështu është detyra jonë që t'i shpëtojmë besimtarët. Thuaj, o njerëzë, nëse ju dyshoni në fenë time, unë nuk do t'i adhuroj ato që ju i adhuroni në vend të Allahut, por do të adhuroj vetëm Allahun, i cili do t'i bëj të vdisni, unë jam urdhuruar të jem nga ata që besojnë. Dhe më është thënë, bëhu i sinqert në fe, dhe kur se si mos u bëj nga i dhujtarët. përveç Allahut, mos ju lut tjetër kuj nga ata që nuk të sjellin as dobi as dëm. Nëse do ta bëj kët, atëherë ti do të ishe vërtet keq Nëse Allahu vendos që të të godas ndonjë e keqe, askush nuk mund të ta largoj atë. Përveç ti e, nëse ai do të bëj ndonjë të mirë, s'ka kush që të pengoj mirësinë e tij. Ai ja jep atë mirësi, Kuj të doj prej roburve të ti A jesht falës dhe më shirplot Thuaj, o njërs Ju erdhe e vërteta nga zoti juaj Kush ulluzohat në rrugën e drejt A jesht ullzuar për dobin e vet Dhe kush e humbë rrugën e drejt Ka humbër në dëmin e vet Ndërsa unë nuk jam mbykqyre si juaj Zbatoj atë Që të është palur ty dhe duro dheri sa të gjykoj Allahu, se aj është gjykatësi më i mirë. Surja Hud, profeti Hud, me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit më shirëplotit. Elif, Lam, Ra, Ky është një libër vargjet e të cilit janë rradhitur mrekullueshëm dhe janë parashtruar me hollosi nga ana e një të urtë të gjithdijshëm. Adhuroni vetëm Allahun, sepse unë Muhammedi jam për ju një paralajmërues dhe sjellës i lajmit të mirë prej tij. Ti Që ju porosis të kërkoni falje nga Zoti juaj, e të ktheheni tek ai me pendes. Ai do t'ju jap të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar, dhe do t'i jap çdo të miri shpërblimin e merituar. E nëse ktheni shpinën, un i friksohem dënimit tuaj në ditën e madhe. Tek Allahu do të ktheheni. Ai është i fuqishëm për çdo gjë. Ah, në të vërtet ata mbulojnë krahërorin e tyre, që të fshihen nga ajë, por edhe si kur të mbulohen me petkat e tyre, ajë e disë e qfar fshihin ata dhe qfar shfaqin, ajë me të vërtet është i gjithdishëm se ka në zemra të gjdo kujtë. Ska asë një gjales në tokë që të mos i ketim jetet e jetesës prej ti, Ajdi vend banimin e saj dhe vendin e vdekjes.